Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşref-i mürselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamdi takon Allahu ceşanu salavat et selam e shpirtit Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Pa që edhe shpotim që ahbita, kurse mbi ne dhe atës e një këtë rukë, Allahu ceşanu i më shiroft. Më një hadith që transmiton në Ebu Hurera radiallahu anhu nga i dërguari Allahu sallallahu aleyhi ve sellem, se aji shpesh herë thoshte, es talavat el khamsa, wal gjumëa ila gjumëa, wa ramadan ila ramadan, mu kafiratu ma bejnehun, i nështu në bedel kebair. Sadaka Rasulullah. Që thot se prej një namazi namaz, pes namaz e ditës, dhe prej një gjumaje në gjumon tjetër, dhe prej një muaj të agjerimit ramazanit në ramazanin tjetër, qka ka kohë në mes këtyre, në mes namazeve, në mes gjumaz dhe gjumaz, dhe në mes agjerimit dhe agjerimit të Ramazanit, mu kafiratun janë falëse, që falin mëkatet e besimtarit, idhe shtu i betë kebar me kusht që të ruhemi nga mëkatet e mdha. Disa sëtjarime lidhur me këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para, sa i takon e salavat e lëkhamse, prej namazit namaz, pes vakët të namazit, sabahit, dreka, ikindia, akshamit dhe jatsia. Muhammed sallallahu alaihi wasallam në hadith thot, es salatu imaduddin, namazi është shtylla kryesore e islamit. Me atë që islami ka dhe shtylla tjera, si pas hadithit tjetër, ku thot bunjel islam ala khams, islami që drami 5 shtylla, mbi shahadetin, mbi namazin, mbi zekatin, mbi agjerimin e muajit Ramazanit dhe mbi shkuarjen në haq për ata që kanë mundësi. Mirë po nga këta 5 shtylla, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e veçon namazin. Për çka me e veqohë namazin? Namazi veqohët nga se aje shtylla kryesore e islamit. Në të, në namaz, përfshin shahadetin. Në gjdo ullje në namaz, në tehijate, ne dëshmojmë eshhedu an la ilaha illallah, wa eshhedu anna Muhammeden abduhu wa rasulu. Dhe më thënë, shahadeti është i përfshirë në namaz. Tjetër, sa i të konë zeqatit, po ashtu namaz, zeqati është i përfshirë në namaz, nga se zeqati është dhënje e pasurisë, a pasurin njëri e fiton duke shtu kohën, sa orë punon, si mas orëve që ka punon edhe paguhet, e namazi nuk jipet para, por jipet nga koha të cilën ne kemi shfrizuar për hirtë Allahu Gjëshanu. Sa i takon në agjerimit, agjerimin e namaz është bile shumë ma interesant për agjerimit në përgjësi, sa agjerimin në përgjësi, është të mos hash, mos pish dhe mos kesh marrëdhënie intime me nikahin tënd. Kurse në namaz, plus kësaj, do të thënë, si s'ke drejt të hash, duke u fal, s'ke drejt të pish, duke u fal, normal që s'mund të t'i afrosh nikahin tënd, por këtu shtohet edhe zguzon edhe ta kthesh kokën djathtë edhe në tmajt, që të namazi të agjërimi kjo nuk kushtohet, po ashtu kushtohet edhe të mos hash, se nëse han gjatë namazin, e prishën në namazin. Pra agjerimi është prezent në vetë namazin. Pastaj edhe haqji këtu është prezent në namazin, nga se shka është haqji, haqji është qabja, ku shkojnë haqjit dhe bëjnë zjarët atë vend. E tash gjatë namazin, ne kthehemi drejtim të kujt, drejtim të kibles, drejtim të qabes, qa që ku shkojnë në haqjë. Ashtu që këta 4 shtylla tjera jenë të përfshira në vetë namazin. Më për këtë e ka thërë pejgamberi këtë hadith. Më një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot për namazin, thot i pyetën sahabët e veta radiallahu anhum, thot çka mendoni nëse pranë shtëpisë të dikuj nga ju rrjedh një lum, edhe ki në atë lum lahet 5 herë në ditë, a do të mbetet diçka në trupin e tij nga detyrat? I than, jo ja Resulullah, nuk mbetet kur gjon. Ai tha, kështu është edhe namazi i fshin mëkatet e njerut. Kuptohet përse mëkatet e vogla, dhe ti përmendi pak ato llojet në fund inshallah. Domethënë kjo është pse ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam as-salawatul khams, pes namazet e musliman që i falen brenda ditës është sikur lumi që kalon për shtëpisë tonë, edhe në atë lum ne 5 herë në ditë lahemi edhe pastrohemi, do na mëshiron nuk mbetet në trupin tonë, ashtu që edhe nga mëkatet shpirtërore që i kemi bën, edhe nga ata nuk mbetet kur gjona si i falim këto 5 vakte. Sa të kanë xhumas. Xhumaja është një prej namazeve fars. Një prej namazeve fars, po është namaz javor, sa të kanë ditës xhuma, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë se dita më e mirë që lind dielli është dita e xhuma. Në të, në ditën e gjumë ka një moment ku nuk lutet një musliman
për hajër diçka, por posa Allah Gjëshanuhu ja pranon në lutjen. Kërkon një thot atë kohë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dikundin mes namazit të drekës dhe namazit të ikindis. Sa i takon agjerimit, agjerimi është po ashtu një nga 5 shtyllat e islamit, është obligim, është farse i Ramazanit. Ka një cilësi të veçantë nga obligime të tjera, nga shtylla të tjera, nga se çdo punë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që e bën njeriu, e bën për veti, falet për veti, e zekat për veti, shkon haç për veti, por sa i takon agjërimit, thot fa inna siyame li wa ana ajzi bihi, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadith kutsi, se Allah xhashanu ka thon agjërimi është për mua dhe unë për atë shpërblej. Me të tash takimit të qartë të ndërshëm të rëshqyqës, se bëhet fjalë për gjunahe mëkatet vogla, ato fshihen, a kurse gjunahet e mëdhoja, si kur që ashtë zotin arrojtë, shirki, zinaja, vrasja, bigajri hak, gibeti, e shumë mëkatet tjera, këta mëkatet jo që nuk falen, edhe këta falen, por për këta duhet të procedur e veçantë, duhet të taubja, duhet kërkimi falit Allah Gjëshanu, duhet dhe nëshmëria se ma nuk i kthehem ati gjunajt, se edhe këta falin nga Allah Gjëshanu është Gafurur Rahim, edhe thot më në ejet e kuranor, thot, nëse ju thot ju ruheni gjunahave që ne ju ndalojmë, thot, ne thot i tja falim gjunahat e vogla. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.